çfarë ke mësuar ti nga kam përshtypjen që ke mësuar gjëra gjithashtu okay ti ndan me ata pa. Kam përshtypjen ë këshilla të ndryshme pa shumë gjëra çdo gjë edhe lindjen po çfarë ke mësuar ti çfarë ke marrë mbrapsht në këtë periudhë që ti ke krijuar këtë komunitet ndjekësish po themi edhe miq shokësh pse jo un kam kuptuar që njerëzit janë të ndryshëm dhe kanë opinione të ndryshme dhe kjo është një gjë shumë normale nëse më përpara lëndohesha që dikush nuk i pëlqente një make-up që unë bëja ose dikush ankohej për çmimet e brendit që unë kam të kozmetikës etj. Tani për mua është një gjë shumë normale dhe nuk prekem aq personalisht, por e shikoj si një gjë që çdo njeri normalisht ka mendimet e tyre. Pra i rrahur, i kontrollon emocionet e tua. Mundohen të kontrollojë, jo gjithmonë, sepse ka edhe mendime absurde për gjëra absurde që nuk ka pse çdo njeri ta shprehë mendimin e tyre. Por në përgjithësi kjo është gjë që më ka mësuar më shumë që të kem durim edhe ti kuptoj njerëzit, domethënë profesion, okay, vlet. Jo, dua ta ngas vetëm pak këtë gjë, sepse ka diçka që ndodh dhe kjo mund të jetë tem pak më serioze dhe nuk përket vetëm ty, sepse ndodh shumë kujt që kanë ndjekje që janë në syrin e publikut, sepse ka kritika, për shembull, nëse një mikesha jote apo dikush që të do, thotë shiko, sa këtë mund të bëje më ndryshe, pak më mirë, sepse kjo edhe të vlen ty, të shërben ty për të përmirësuar. Ka dhe nga ta njerëz që janë toksik, cilët gjejnë çdo arsye për të hedhur helm. Edhe kjo është kthyer në një profesion, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën. Domethënë janë nga këta komentuesit, si ja bën, si mbrohesh, sa kohë u jep, nëse u jep, në një çiko, atyre që ti e di dhe ndjen që janë thjesht aty me dasha keqësi. Ajo që mua më vazhdon të më lëndoj dhe më ka lënduar dhe më përpara, tema domethënë që më lëndon gjithmonë është për arritjet që un kam personalisht. Për fakti që un kam hapur diçka që në moshën 20 vjeçare dhe çdo gjë un jam munduar që ta arrij vet. Dhe në Shqipëri sidomos, sepse un nuk jetoj në një vend tjetër dhe nuk mund të flas për shtete të tjera, se është gjithmonë kjo në Shqipëri kështu. Një epo. Është shumë e theksuar ulja e imazhit të një gruaje me çfarë ka ajo pas. Pra gjithmonë do mendohet që një grua që është e suksesshme ose që ka arritur ka burrin me lek ose merren me diçka tjetër ose është prej një personi tjetër. Pra asnjëherë nuk është merita asaj gruaje që është aty ku është. Sepse punon fort. Sepse punon fort dhe ka 7 vite, 8 vite që punon për këtë gjë. Por ti e ke dokumentuar nga videot që bëje, sigurisht. Po prap, nuk ka rëndësi që nuk binden. Jo.